Gjukata e Elbasanit ka vendosur masën e siguris arest me Burg për Sokol San Gjaktarin dhe Ardiano Hajdarin të cilët gjatë një konflikti me mjetet e forta i shkaktuan vdekjen mikut të tyre Florian Lamqe. Seanca gjyqësore unë bajt pa prezencën e medjas. Avokatin brojtës Sokol Haziza i argumentoj se San Gjaktari dhe Hajdari kanë qenë nën efektin në e alkolit kur janë konfliktuar me mikun e tyre dhe nuk e mbajnë mend se si ka njësur njarja. Por pretendimet e ti nuk ishin të mjaftueshme për gjyqtare në pajtime fetahu, e cila pranoj kërkesën e prokuroris duke i lën në burg të arestuarit. Edhe në këtë seans, Sokol San Gjaktari dhe Ardiano Hajdari deklaruan se ishin të shokuar nga jo që farë kishtë ndodhur, duke thënë se nuk e besonin të kishin vrar Florian Lamqen, pasi gjatë gjithë pas ditesë dhe mbromjes, ata kishin pyrë së bashku në disa lokale në qytetë. Në testin e kryer, dy të pandehurit kanë rezultuar nën në efektin e alkolit. Policia konfirmoi më vonë se pas goditjes me sende të forta, Florian Lamçe mori plagë të rënda në kokë, çka i shkaktoi vdekjen. Pas ngjarjes San Gjaktari dhe Hajdari kanë qenë të pavendishëm, çka ka ngritur dyshime tek hetuesit se ata kanë konsumuar edhe lëndë narkotike.